Tane unja me sigurisht që e keni saluar, por bason nuk ju kam dëzuar. Zoti Kurti ju ka përmendur Juve, apo ja atëherë që Gjoja ju i keni thënë Arben Vitis, se po përgatitet shkëmbimi i territoreve. Pra, një kohë gjatë flisë një këshilltar imi me një këshilltar të faqit, dhe pastaj ju identifikuat si njeriu i cili keni treguar se do të ketë shkëmbim territoresh. Ajo ka qenë një bisedë e rastishme, unë me Arbenin kemi qenë shok klasës, kemi qenë bashk, jemi shok klasës, në pak kemi qenë bashk në shkollë të mesme. Edhe jemi takun një qendër tregtare në Kosovë, rastisht në korridor, kemi folur, edhe e di shumë mirë se çfarë ka menduar, se edhe sot mendoj, sot e di dhe çfarë ka menduar tere. E përsëris përsëri. Edhe tash, që nuk ka marrveshje, por ka mundësi për të arritur një marrveshje, edhe për Juve për të ndikuar në përmbajtjen e marrveshjes. E kam thonë atëherë. Ka mundësi për të arritur një marrveshje që përfshin shkëmbimin e territorëve? Jo. A është përmendur shkëmbimi i territorëve? Ose rivizatimi i kufive? Jo. A ja keni përmendur ju zotë i vitia? Se asë një herë nuk ka lëvizur procesi deri në atë pikë, sa të bisedot për teritore, a diçka. E ndiri që procesi ka qeni ndalur. Nuk ka pas fare takimi, nuk ka pas dialog atëhere. Po prezidenti Faqi ka folur për kufit, zoti Arifaj, ka folur publikisht në konferenca për bashkimin e Lëvizjes së Preshevës me Kosovën, pra ka folur për ndryshim kufish. Për bashkan gjithë, por nuk ka pasur bisedime, nuk ka pasur harta në tavullin, nuk ka pas as njerëz në tavullin, nuk ka pas as takime. Ka pas një momentum po krijoi e pa mandje edhe me takimin në Washington, që pat pra një farë përgaditje për të arritur marrëveshjen, pra ka qenë duke përgaditur, sikur tash që po shojmë, erdhën Palmer edhe Lajçak me përgadit, me kriju momentumin për takim edhe për marrëveshje. A di që zotë Vitia ju ka kesh interpretuar? Jo, e ka gënyrë zotë Kurti? Po si krijoi për ajden zotë Kurti? Nuk e di se krijoi. Sepse ai po thotë që e morin nga presidenca, nga këshilltari i presidentit, që do të ketë shkëmbim territoresh. Nuk mund të tashune me hy asë në kokën e Albinit, asë të Arbenit, nuk kom qenë në aty. Po jemi sigur që dhe Arbenit nuk ka mundur me i shtrëmnu, me i shpif, diçka, fundi një femimati e njofën në të shumë mirë. Por ju se këni dhe nasë një indikacion, zotit Vitia, që po përgatitet të shkëmbimi teritoreve ose ndryshimi kufive? Por nuk mundet me pas shkëmbim ose ndryshim të kufirit pa e thonë fjarën e vetë kuvendi Kosovës. Pra dhe të kishtë qene palegjikshme të them që po përgatitet diçka e cila ende nuk kam rinë në kuvendi. Por, aje që ka qenë drancijet... Po, për në kuven do të me u përgadit, zotë i Arifaj. Ende, po pra, e pra, kjo ka qenë mesajji. Po kryot momentumi për të rinis, për të vazhduar dialogu me Serbin. Êshtë mundësi për të kontribu, për të ndiku në tekstin e marveshjes. E njëjta vjen edhe sot. Ju i keni thënë atyre, pra, që i keni ftuar vetë vendosin. Gjem, bitë gjitha, nuk ka qenë drancijet, takim zyrtar, formal. Për kundra, zi ka qenë, ma shumë se qka do, ka qenë ftesë të takohemi, të bisedojmë, për të përgaditur për dialog, se për qëfar do të bisedojmë. Dhe shkaj u ka thonë zotë i Vitia? Jo, së më ka thonë kurgjaj, s'ka pas, s'ka më thonë, okej, fajnë derit, flasim. U thomë, ka qenë, jemi taku në koridor, ma shumë kemi folë për qyreki familjen, qyreki kjeri në këto, se sa për politikë. Nuk ka qenë dhe një takim zyrtar, edhe nuk është dashur të nëzirën konkludime, ashtë të mëdha në basë një bisede në... Private, pa? Jo, të private, po në rrugë, literalisht.